Tregon tash kompanitë si duhet të transformohen për nevojat e të rinjve. Pasi shumica e kompanive nuk janë të vetëdijshëm se kanë ndryshu gjenerata edhe sillen me punëtorët si në kohën e Titës. Pra, te kjo pjesa e trive, ka plot djemë dhe vajza tri që janë shumë ambicioz. Takoj shumë njerëzakonisht ambicioz, që janë për që dojmë punën, që dojmë u zhvillu, edhe bashkëpunosa, shpirtin aknos kur shoh. Kur dizoj që unë jam të punon ka dy puna, punoj ka 12 orë të zemë. Bro, shumë se si njerëz i vijnë këtij vendi Po, tonë, ta që zhvilloj. punojnë, që zhvillojnë, që ecën përpara që jo, asnjë njerëz që rrinë të ditën telefon edhe ankohen vazhdimisht. E tash ka duhet udhëhecit e kompanive duhet mu përshtat me kushte të reja. Me njerëz të isë edhe që ta udhëhec kanë qenë tri, gjenerata para tyre kanë thonë që këta Po, i kanë paragjyku, i kanë edhe na çka do të bëhet tash se udhëheca do të mu përshtat, më afro kushte pa kryesisht sa e parë është kushte. Një, në kryesor, do ka rëndësi kanë unë që përse se unë shumë shpesh, kur bëj kompani trajnime, e marrë edhe e bëj një qërsim të knatësisë punojnësit të kompani. Edhe shumicën e rasteve më thonë që nuk është rëndësi paga sa është trajtimi.